Arsenalin më të madh ndonjëherë të armatimit, policia e Kosovës e kishte gjetur në Banjsk të Zveçanit. Por ky armatim, me sa duket, nuk ishte qeni fundit në këtë fshat të veriu të vendit. Të enten, një sasi armatimi atu sekuestrua prapë nga policia e Kosovës. 34 gëzhoja, një karikator të armës AK-47 dhe 689 fishe kalibra të ndryshëm dhe një flamur i Serbis. E kërkimi për sasi të tjera armatimi vazhdoi edhe të pramtën nga policia, që u shoqërua edhe nga zyrtarët e Ulexit. Efektiv të njësive speciale të policisë të Kosovës përqëndrojnë edhe në pika më të larta të fshatit Banjsk për të kërkuar mjetet të dyshimta të cilat janë gjetur me bullok deteve të fundit. Për municionin e gjetur, zëvendësdrejtori i policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani, thotë se ato janë hasur afër vendit ku u vra rreshtëria afër Bunjaku me 24 shtator të vitit të kaluar. Është afër vendit, prapërsisht 50 metra larg nga vendi ku është vra afrimi jon. Ne kemi kreh me qujt ashtu edhe me kemi verifiku komplet atë zonë në anën e djathtë të Urës, cilën ju e keni pa ku është edhe në drejtim të Izvorit, do të thonë drejtim të kufijit me Serbinë, jo me hymrën në fshat. Nuk kemi gjetë diçka, më duket një kapelë është gjetë dikun, një gëzhoj, nuk ka pas diçka të rëndësishme që kemi gjetë në atë vend. Ende nuk dihet nëse edhe aksioni së pramtës ka rezultuar me ndonjë sekuestrim tjetër, por çka dihet nga raporti zyrtar i policisë së Kosovës, është se akoma nuk është arrestuar askush për sasinë e kapur të enjtën.